Departamenti Amerikan i Drejtësisë nuk e ka mohuar se zyrtarët shqiptar të lidhur me ish agentin e FBI, Charles McConigal, mund të jenë në hetim. Në dosjen e Departamentit të Drejtësisë rezulton se ai ka patur kontakte me Ramën dhe janë bërë pazare për fushat e naftës. Për këtë arsye, Euronews i është drejtuar me një email Departamentit të Drejtësisë nëse do shtrihen hetimet edhe në vendin tonë, por ata as e kanë mohuar dhe as e kanë pohuar, duke thënë se hetimet janë sekret dhe nuk mund të japin detaje. Kërkesa juaj mu përcoll mua pasi është kjo zyra e prokurorit të SPA që kanë ngritur akt akuzën. Për momentin nuk jepet asnjë informacion shtesë. Faleminderit. Peti Hartman, specialist për çështjet publike, thuhet në përgjigjen e Departamentit të Drejtësisë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.